U QK dhe roli i saj në luftën çlirimtare të Kosovës ishte tema e takimit të organizuar në Muzeun Historik të Shkodrës, ku i ftuar ishte publicisti dhe shkrimtar i njohur Bedri Islami. Dhjetori i Vrarë është libri më i ri që autori Islami promovoi në mjedisin e rrethuar nga shkrimtarë dhe personalitete të qytetit. Dhjetori i Vrarë është një libër që është njëri prej librave që është. Unë kam botuar 9 libra për luftën në Kosovë. Ky ka fragmente nga lufta në Kosovë. Ka është i vetmi libër ku kam përmbledh intervistat mia apo shkrimet ndryshme që kam bërë në vite. Lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte heroike dhe e denjë për atë çfarë kanë dhënë shqiptarët në Kosovë, shprehet Bedri Islami. Lufta ka qenë diçka heroike, diçka jashtëzakonshme, e denjë për shqiptarët në Kosovë dhe për mbështetjen që kanë dhënë shqiptarët në Shqipëri. Nëse ajo ka qenë një luftë e domosdoshme, e drejtë dhe etike, kjo që po ndodh sot është diçka jashtë normales. Pra ka kalu zhvillimi i ngjarjeve në Kosovë dhe personaliteteve kryesore të luftës, ka kalu një plan që nuk quhet më normal. Bedri Islami është njëri nga autorët e veçantë në kulturën shkrimore, letrare, historike, publicistike shqiptare, pasi jeta dhe krimtaria e tij lidh nyje të rëndësishme të letërsisë dhe të kohës, simbolikën dhe etapat historike shqiptare.